raport të vë. Kam një pyetje në fakt për bashkët për të dy. Nuk është hera e parë që Partia Demokratike dhe Ish-Lëvizja Socialiste për Integrim nënshkruajnë së bashku marrëveshje bashkëpunimi kur afrojnë zgjedhjet. E fundit në fakt ka qenë ajo e fillim marsit të vitit 2021 mes ish kryetarëve të Partisë Demokratike dhe LSI-s, zotit Basha dhe zonjës Monika Kryemadhe, ishë në fakt nuk u pasua me një fitore të koalicionit. Dyshja Berisha Meta, në rrat se ky koalicioni tyre nuk do të qoj në fitore, do të mbajnë përgjegjësi për humbjen, pyetja e parë. Dhe në fakt për, kam një pyetje të dytë që është për zotin Meta. Ditën e djeshme pas takimit me zotin Berisha u shprehët se i keni propozuar emrin e kryetarit të këshillit bashkiak. Ndërkohë, a është emri që keni propozuar emri juaj Ilir Meta për kryetar të këshillit bashkiak ashtu sikurse përflitet në korridoret e Partisë Lirisë? Dakor. Marrëveshjet është e vërtet ai konstatimi yt. Me Bashën vetëm humbje ka pas. Me Berishën marrëveshjet kanë qenë vetëm fitore. Kjo është e vërteta. Kaq kisha. Jo vetëm